ndikimi frymëzimit ton për të mbështetur transformimin e qendrës së urdhrit botror Bektashi në një shtet sovran brenda kryeqytetit ton, Tiranës, si një qendër e re moderimi, tolerancë e bashkëtesë të paqit. Çështja e urdhrave sovran nuk është e panjohur. Më tipiku është urdhri sovran i Maltës, të cilit shteti italian i ka dhënë sovranitet në Rom, në Villa Magistrale. Ky urdhër, i cili daton që nga koha e kryqëzatave, me kalimin e shekujve u vendos në pronat e kalorësve dhe familjeve të tyre në Maltë e më pas në Rodos, duke marrë më pas edhe status diplomatik. Urdhri është një lidhje thellësisht fetare katolike me origjin nga kryqëzatat që pushtonin Jeruzalemin, por edhe me lidhje të tjera të supozuara siç është lidhja e masonëve. Sot ky urdhër drejtohet nga një krye frat katolik dhe një bord administrativ. Urdhri sovran i Maltës njihet nga rreth 60 shtete të botës, por ka shumë shtete të tjera që janë në raporte armiqësore me të, edhe për shkak të çështjeve që lidhen me fen, historinë, por edhe pronat. Shqipëria hyn tek vendet që e njohën këtë urdhër që në vitin 1993 dhe selia e tij në Tiranë për shumë kohë ka qenë pranë Hotel Rogner. Njohja e një urdhri sovran të bektashinve nuk do të ishte pra një praktike panjohur. Kryegjyshata është e ndërtuar në një pronë të vetën dhe si çdo komunitet fetar, është e përjashtuar nga taksat. Kjo do hidhte poshtë çdo insinuat se ky veprim bëhet për interesa ekonomike, pasi kryegjyshata nuk ka nevojë për sovranitet, pasi ka probleme me pronat dhe as nuk i duhet të jetë shtet për të kërkuar leje ndërtimi në Tiranë. Për këtë, shembujt janë në Itali. Vatikani është jashtë juridiksionit të policisë italiane, por i bindet urbanistikës së Bashkisë së Romës. Një urdhër sovrani bektashinve nuk do ishte as risi ekstrateritorialiteti. Ai mund të jetë i përkohshëm si në pretoria të Afrikës së Jugut në 1982-shin, kur kryeministri Peter Botha i dha ekstrateritorialitet një dhome ku lindi princ Leka i dytë, në mënyrë që të respektohej rregulli monarkik që pasuesi i fronit shqiptar të linte në një tokë shqiptare. Ekstrateritorialiteti mund të jetë edhe i përhershëm. Villa Magistrale në Rom është prona urdhrit sovran të Maltës dhe aty Republika Italiane i ka dhënë këtij urdhri sovranitet të përhershëm. Vatikani, por edhe Meka, janë territore ku Italia dhe Arabia Saudite nuk kanë kontroll dhe sovraniteti u është lënë entiteteve fetare, pikërisht ashtu si në rastin potencial të urdhrit sovran të bektashinve. Sovraniteti i kufizuar në një territor tashmë privat të sekteve apo religjioneve është një fenomen edhe më normal. Kisha katolike i fali bregut të Fildisht katedralen e madhe të diocezës së Shënëmërisë në kryeqytetin Yamoussoukro, pasi e ndërtoi me paratë veta me kushtin që ajo të administrohet nga vëllazëria e palatinve në sekt priftërinsh katolik. Aty nuk futet dot policia e bregut të Fildisht, pasi është juridiksioni Vatikanit, një lloj si te bazilika e Shën Pietrit në Rom. Liechtensteini është rasti tjetër atipik i një monarkie absolute, ku princi vendos edhe heq edhe gjykatësit, e ku praktikisht zbatohet e vetmja diktaturë legale në zemër të Bashkimit Evropian, ku vota e femrave u lejua vetëm në vitin 1984. Por a do të jetë urdhri sovran i bektashinve një shtet i mirëfillt? Vetë bektashinët e sqaruan këtë. Si end shpirtëror, shtetësia në shtetin e ri sovran të urdhrit bektashi do të kufizohet vetëm tek antarët e klerit dhe individët e angazhuar në administrimin e shtetit. Qeveria e shtetit do të udhëqet nga udhëqia shpirtërore e urdhrit me kryegjyshin Dede Baba dhe një këshill që do të mbikëqyrë funksionet fetare dhe administrative, ndryshe nga sa është aluduar në media. Shteti i ri nuk do të ketë asnjë synim tjetër veç udhëqjes shpirtërore. Por punët i ngatërroi pa kryeministri kur në fjalën e tij në OKB foli për një shtet të mirëfillt në zemër të Tiranës. Një gjë e tillë do të binte në kundërshtim me kushtetutën, e cila i jep sovranitet të plotë shtetit shqiptar në gjithë territorin e tij, përveç marrëveshjeve të garantuara nga Konventa e Gjenevës për përfaqësitë diplomatike. A mund të jetë e tillë një pronë private kryegjyshata botërore e bektashinëve?
Nora, besoj materiali ishte ezaurus në disa pika. Po, besoj materiali ishte ezaurus dhe në leximin që unë kam bërë këti lajmi që erdhi si një rufe në ditë me diell, se kështu mund të mund cilësohet metaforikisht. Edhe një organ të diell ishte, po, e diela, po. Unë besoj që është në karakterin e politikanit Edi Rama. Kjo nuk është ide e tij, ju thatë që keni burime të Real Story, që është një propozim zyrtar. Unë kam dëgjuar Zef Bushatin, bëhet fjalë për një të ngarkuar të rëndësishëm të shtetit shqiptar në Vatikan, i cili thotë që në 2004 është të hedhur kjo ide. Historinë e shpjegoi më mirë Nazarko, kështu që në këtë rast unë e kam mirëpresë edhe shqetësimin e autorëve të ndryshëm të cilët i referohen sovranitetit. Po, sovraniteti duhet marrë në këndvështrimin e botës së sotme moderne. Sovraniteti sot është një teori mjaft relative. Nuk mund të flitet për sovranitet puritan, si në rastin e Shqipërisë. Nëse ne do flasim për sovranitet dhe mund të ketë reagime, thotë dikush brenda Shqipërisë, ne po t'i referohemi historisë së Shqipërisë. Sovraniteti i shqiptarëve është i diskutueshëm sot e kësaj dite. Ne jetojmë në 5 shtete ndryshme. Kur na e cënuan sovranitetin, ne e shpallëm pavarësinë pas një konference të gjatë më shumë se një vit, e pranuan të gjysmake. Nuk pati reagime të sovranitetit atyre, dhe sot e kësaj dite, sot ku e ku me atë periudhë, kombi shqiptar, si pas mendimit tim dhe për një vullnet ynor, ka mbijetuar të gjitha projekteve të shpërbërjes së tij, të asimilimit të tij, kështu që unë nuk e gjykoj, pastaj e trajtojnë si kur Rama ka bërë një propozim si udhëheqës shpirtëror. Rama ka bërë një propozim si politikan, si udhëheqës i një shteti. Dhe sigurisht si një udhëheqës shteti ka parë në disa dimensione. Pse mos konsiderojmë dhe dimensionin ekonomik? Për shembull, që kthehen atraksion turistik. Po, patjetër, atë po të shikosh. Mjafto, unë e kam zyrën ke Pallati i Kulturës. Tek xhamia e Tembeut ka vazhdimisht më shumë vizitor se sa besimtar që luten. Ke katedralja e kishës katolike tek ETCT-a, tash katedralja katolike, aty ka më shumë vizitor turist se sa. Por ka edhe një element tjetër të rëndësishëm. Po kthehet edhe vend pelegrinazh, ëh? Po patjetër, po ka një element tjetër. Unë e kam patur pelegrinazh ka vend për interpretim politik. Në studion time në Report TV, pas Charlie Hebdo's, pas marshimit të famshëm që bëri, ishte ide po Edi Ramës, që bëri atje dhe haroi një komunikë. Unë kam qenë atje dhe bujën më të madhe praktikisht. Po, patjetër. Bëri babamom. Vetëm mos haroj që ka qenë vizita e parë rëndësishme në Perëndim. Domethënë prezantimi i këtij urdhri në Perëndim. Vizitat e babamondit në Iran, pse jo në vendet e tjera të Azis, janë të shumta, por në Europë nuk është se ka qenë vizita e parë, prezantimi i parë. Pas ardhjes nga marshimi, kanë qenë në studion time dhe unë si gazetar për të kuptuar si funksionojnë komunitetet, i pyta të katër komunitetet, ai tjetër na dhunë nuk e mora, se ata nuk kanë uniform, kështu ma prisnin konfiguracionin, edhe i pyta të tre komunitetet kishin të organizuar edukimin nga shkollat elementare deri në universitete. Dhe le të jemi të ndërgjeshëm, nuk i bëjmë vetë. Ka secili për tyre mbështetje nga shtetet përkatëse. Ka donacione. Kur pyeta babamondin nëse kishin një instrument të tillë edukimi, u përgjigj jo. Nuk e kemi këtë gjë dhe nuk mund ta ndërtojmë dot, sepse i mungon mbështetja një shteti. Pse të mos ia ofrojë shteti shqiptar një mbështetje të tillë? Po, është patjetër. Shteti shqiptar, pra kryeministri aktual, besoj që ka llogaritur dhe një element tillë për t'i dhënë mundësi ekonomike që edhe ky komunitet të jetë komunitet i barabartë në sensin e dinjitetit të publik, ose komuniteti i barabartë nuk mund të jetë me përqindjen që ka zyrtari të paktën. Po, mund të mos harrojmë, unë e thash pak në editorial, e tha edhe kronika që nuk ka familje në Shqipëri që nuk e ka një lidhje qoftë dhe indirekte. Fare fisnore, pra, ju për televizionistët ju kishit Skënderi kishte ti mentor ke? Mentori është të gjithë. Ky mentori i ka që të gjithë. Nga gjysma jam. Po pra. Kështu që sigurisht të dhëna statistikore në rastin e Shqipërisë censusit fundit janë për të marrë me relativitetin e duhur, me rezervë, mund të me rezervë. Po, patjetër që Zoti Rama bëri dhe një PR tjetër, ëh? Mos harroni ne po nëpërmjet performancës së tij, sipas analizës time personale, mund të kundërshtojnë në studio, sipas performancës së tij, ai ka bërë një PR të jashtëzakonshëm në Itali, që ne kemi këtë boom, po themi, të turistëve italian që vlejnë në jugun e Italisë dhe vinë në Shqipëri. Edhe pa, kur më ka intervistuar Raj Treshi kur foli për këto qendrat e emigrantëve, unë doja ti flisja
pozitivisht për Shqipërinë dhe për kodin ADN të mikpritë që kemi. Tha, të lutem gjeni argument tjetër se këto na i thot Rama çdo natë në televizionet tona. Po, e vërtet. Pra ishte duke bërë reklamën falas për Shqipërinë. Pse të mos jetë kjo si kryeministër e ka parë dhe kjo është një element plus që sjell. Në Shqipëri vizitor të shumë, nuk do shkojnë më vetëm në qendër, po do shkojnë edhe në periferi të Tiranës, do vizitojnë, është një instrument i rëndësishëm aty. Jo, pati, jo, nga, nga jo ideja, ideja është këthe në vend pelegrinazhi dhe për temi bektashit që jetojnë bektashit jo botror, po, dimension. Kryesisht ata Turqisë, po ka, e, Turqia këtu, këtu pastaj sipas me ka ka dhe një element politik të të kësaj performancë. Do të flasim për këto, sepse do të flasim për këto, po vetëm t'ju sjell një paktën është një deklarim i para. Po, vetëm ta lexoj një lajm fundit, me qenë televizion lajmesh. Ka një reagim të komunitetit musliman të Shqipërisë, duke u nisur nga interesi i lartë të besimtarëve, mediave dhe opinionit publik lidhur me hapjen e diskutimit për themelimin e suverenitetit të urit të Bektashit në Tiranë, komuniteti musliman i Shqipërisë deklarohet sa më poshtë, ne jemi përfaqësuesi i vetëm dhe zyrtar i fesë islame në Shqipëri. Feja jon ka tre komponente themelore me sinën shërbim trajnë e saj në Shqipëri, një Kurani familjar, dy tradita profetike dhe tre kushtetuta Republikës Shqipërisë. Në këtë kontekst në shprehje shqetësimit tonë lidhur me deklaratën publike flitet për Islam modern apo Islam shqiptar apo dhe për shtet Islam brenda Republikës tonë. Pra një farë mënyrë konteston shtet musliman jo Islam, ka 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 diferencë më mirë për të për ata dhe për shtetin shikuesit. Po the shtet Islam do të thotë me shariat. Nuk kanë asnjë lidhje me Islamin si fe, e cila është fe universale dhe bazohet mbi Kur'anin, traditën profetike dhe respekton kushtetutat dhe ligjet në çdo vend ku bën pjesë. Nuk është kam përshtyme që e kemi çik gabim titullin. Është nuk thot kundër shtetit Bektashi, po kundër temi nocionit temit për, ose kesh përdorimit edhe edhe dimensionit të moderuar të këtij komuniteti, ëh, normal që ky komunitet edhe kanë drejt sepse në të temi të paktën në Shqipëri komuniteti musliman është komunitet i parë 99.99% i moderuar. Skënder, një reagim se më shet dalin tek kanë entuziazm 99% me radhë. Filloj me këtë. Ky është keq kuptim i radhë. Jo, për mua ky nuk është keq kuptim, kjo është goditja e parë e vogël, natyrisht është verbale. E asaj bashkëtese shumë të mirë fetare që ne kemi pasur dhe vazhdojmë ta kemi në Shqipëri. Dhe kjo erdhi si shkak i fryrjes, mendoj unë, pa nevojshme dhe të një loje një kurthi verbal të kryeministrit të aprovuar dhe nga urdhri Bektashi dhe nga kryegjyshata në lidhje me tokfjalshin shtet sovran. Tani e para sokol, në qoftë se ky është një operacion turistik, unë e mirë kuptoj dhe realisht e besoj atë që thot Nura dhe që thatë dhe ju që realisht mund të rrisë interes, numër turistësh etj etj dhe e marr vesh që në këtë rast Baba Mondi dhe Mirela Kumbare do të jenë shumë të kënaqur. Por problemi është më i thellë se kaq. Dhe me ndërhyrjen tënde dhe me lajmin e fundit që dhe unë mendoj se ti sapo njoftove një pjesë të problemit që unë e prisja të krijohej. Po dhe unë e prisim krijohej, po jo më shqetësim. Që është ai që në qoftë se siç e thot dhe neni 200 neni, më falë, një nga nenet e kushtetutës, tani duhet a gjej këtu, në lidhje me raportin e barastarguar të shtetit shqiptar me komunitetet po fetare, unë mendoj se ky është një operacion klasik i rastit kur duke kërkuar të heqësh vetullat në zjerë sytë. Pse e them këta? Ti afishove që parë këtu majtas, titullin e New York Timesit. Tani në qoftë se ka qenë një operacion PR-i për të shpallur një entitet sovran në Shqipëri që deklamon Islamin e moderuar, gazeta më e madhe e Amerikës dhe një nga mediat më serioze të botës nuk e ka lexuar ashtu. Na e kanë lexuar gabim, sepse titulli thot shtet musliman, nuk thot as i moderuar. Titulli padyshim që është po nuk është se thot gjithçka. Vetëm kam një pyetje kam për ty Skënder. Sigurisht në leximin ton, ajo është gabim. Ajo titulli i New York Times është gabim. Po Edi Rama, i cili e ka dhënë me ndërgjegjet e vullnet plot këtë intervistë te New York Times, mendoni që nuk e ka paktën të skaraguar?
Edi Rama ka hapur një lojë... Apo ka diçka më shumë se ka. Edi Rama, mendoj unë, ka hapur një lojë shumë të madhe, ku ka rënë gjithë shtypi shqiptar. Naturisht, New York Times nuk është palë në këtë lojë, sepse nuk ka aksione në vëndin tonë. Aksione kemi ne që flasim, ne jetojmë këtu. Edi Rama ka hapur pra këtë lojë verbale dhe këtë betejë me fjalë në gjithë medien e Tiranës dhe politikën shqiptare. Koshient që të gjithë do peshkoheshin, të gjithë do ta merrnin seriozisht dhe të gjithë do ta gjuanin. Dhe ka futur, jo pa qëllim, fjala tokfjalësisht shtet sovran është i futur me qëllim që të nxis debat. Sepse un nuk shoh në thelb, ma thoni ju, çfarë fiton kryegjyshata botërore me këtë lloj hopi? Ka qenë ajo, ka qenë ajo e diskriminuar? Jo. Ka pas ajo nuk ka pozicion, ka pasur, ju lutem, mund të shkëmbehemi për ta bërë edhe më interesant. A ka pasur ajo një nivel vet administrimi të tillë, të paktën të ngjashëm me tre komunitete të tjera? E ka pasur. Dhe në fund fare, katër komunitete, mos harojmë, po. A e ndihmon kjo bashkëjetesën dhe harmoninë fetare në Shqipëri? Kur njëri nga komponentët e ngre me vendim shtetëror, dhe unë nuk e shoh se si do vijë ai vendimi shtetëror, nëse ruhet, po e marr dhe ja ku është juristi atje në cep. Se si, nëse futet tok fjalë si shtet sovran, unë nuk e shoh, sepse realisht është e pamundur. Do më lejosh të kapim tek pyetja jote e parafundit që the sa ndihmon kjo në harmoninë. Po. Reagimi i komunitetit musliman shqiptar tregon që ka një tension. Nuk e di nëse tensioni ka qenë i përhershëm, mos e. Jo, nuk ka qenë, nuk ka tension me disperën Shqipëri. Po diskutojmë fjalën e fundit. Fjalën e fundit tregon që ka një tension. Pa lidhet ky tension me Bektashit, me konkurrencën, janë musliman, apo lidhet me këtë fotografinë? Fotografinë e kryeministit Edi Rama, i cili takon Erdoganin vetëm pak minuta pasi foli në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, ku foli për shtetin e Bektashive. Çfarë lidhje mund ketë midis reagimit tashpër komunitetit musliman, shtetit sovran të ri të Bektashive, dhe takimit Rama Erdogan? Flasim më njëherë pas publicitetit.